Kemi një bisedë me Tanja Porën, kështu që informohu edhe ti se si do të jetë në Elbasan në ditët në vijim, kështu që të falenderojmë Belinda për këtë raportim në këtë mëngjes, ditën mbar. Mirë. Ishte kolega jonë Belinda Ruçaj, pra drejt për drejt nga qyteti Elbasan. Kemi një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare kur vim këtu në studio, kemi edhe kolege. Në fakt e kemi këtu në studio. E kemi po zgat, duke mbajtur shënime se çfarë do të na thotë. Pra nëse doni të dini parashikimin për ditët në vazhdim se si do të jenë dhe nëse do të planifikoni. Po tregoj që është këtu. Ja të kësht. Po vetëm pas 2 minuta shpresoj të jemi këtu për të folur se si do të jetë tendenca e kësaj vere lidhur me temperaturën. Pas pak. Ah, më motorizore, më motor. Ti ke ardhur, ti ke ardhur, është. Ti e që je, u futa ti. Po e dhe unë, s'pë pikë. Po pi, shikjo, mujtë të betohem. Mos më pujtë api unë e parë të pishtim. Në, u ju shë pasë, po së mështë. Me jetën time dhe të nërion beqirajt. Gorqë. Wow, e këtë një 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 Po unë do ju desë të gjithë dhe mi. Unë do ju ilmatisë të gjithë dhe. Sepse ke pika shpenzuar shumë ajo. Ska interes? Në shtrinde, po që... Dhe gjo. E këta si që ndodhë me këto të... Pik më pik më. M6-it, N-Qing, pik më pik më pikatorë. Gatë. Dhe bënë analizës dhe lasë gjë. 6 sekunda, 5 sekunda. Ski një merek. Opa, futu. Mirë, më thon drejt për drejt unë dita jonë ora 8:37 minuta, duam të shfrytëzojmë këto minuta të fundit të programit për të marrë dhe një parashikim dhe një analizë se çfarë na pret në këto ditë të nxehta dhe nëse ky nxehtë i afrikanit më shumë duhet të thënë, do të na lërë më në fund, do të marrim pak frymëlirisht. Dhe kemi meteorologën ton, Tanja Porja. Shumë i mirë, e cila duhet të thënë, Tanja i ka parashikuar me kohë këto ditë të nxehta dhe na kishte paralajmëruar dhe për këtë faleminderit edhe më ta kishte shmangur Tanja gjithsesi. Filloj një verë me ufe buf për sa i përket këtë. Shmangur parashikimin apo jo, të nxehtin, të nxehtin, por nuk e shmangur. Ja, Lora, do të mendoj sikur ti e bën vetë mautin e gatuan atje në shtëpinë tuaj, por gjithsesi çfarë verë do na sjellësh këtë? Në fakt, të radhë. Për sa i përket parashikimit të ditëve të shkuara, mbrëm ka ndryshuar pak parashikimi, pritej që pas mesnatës të kemi freskim, lajmi mirë është ky që freskohet që sot pas dite, me të paktën 2 gradë në veri dhe në zonat qendrore, ndërsa jugu mbetet dhe kryesisht jugu perëndimi mbetet blendi diçka më, pra edhe 1 grad nëse do binte do ndiheshim shumë mirë. Pasi mbetet dita e sot me nxehtë, mëngjesi ka qenë i nxehtë, ka patur një tjetër rritje të temperaturave në orët e mëngjesit. Rritja ka qenë shumë e ndjeshme pikërisht në zonat malore në shtrinjë lindore, sepse kjo valet të nxehtit ka ardhur nga Afrika drejt Egjeut, Greqisë dhe neve na ka ardhur nga zona lindore, pra nga lindja ka përfshirë pjesën tjetër. Po çfarë ndryshon kur vjen nga lindja? Në krahasim me kur vjen direkt, po themi. Do të thotë që është më fuqishme, sepse i duhet shumë një vale, një masë ajri kaq të nxehtë Afrikës të kalojë, do të thonë të vijë nga lindja dhe të kalojë lartësitë mbi 2000 metra lindore të Shqipërisë dhe të kapërcejë dhe të dalë në zonat perëndimore. Është krejt normale kur masat ajrore të nxehtë të Afrikës vijnë nga Afrika, pra nga brigjet veriore të Afrikës drejt Mesdheut dhe përfshin pjesën perëndimore të Shqipërisë, më pas gradualisht një pjesë e tyre, pra vetëm ato masa që janë shumë aktive kapërcejnë bargmalet e larta të Shqipërisë dhe prekin zonat lindore. Por ne kemi thënë që kuksi ka shënuar sa më shumë se Shkodra dhe kokë më kokë me Tiranë me temperatura, pra 39 gradë kuksi, temperatura 34 dhe në 36 edhe juglindja që mbajt, do të thonë Korçë, Pogradec, Elseka, Bilishti, pra kjo është një zonë që mbajt më freskë ta gjatë verës, dhe temperatura 34 apo 35 gradë janë shumë të larta edhe për Tiranën, po edhe për Tiranën, ndërkohë për juglindje konsiderohet shumë ekstreme. Në Tiranë ndje, po shikoj tabelën tonë, e shikonim që ishte diku te 38-39 gradë Celsius ishte shënuar në të. Megjithatë unë isha me biçikletë në asfalt dhe pa diskutim që ndihet më shumë si 45, me të drejtën. Më flasim pak për këtë se si ndihet diçka. Ndihet diçka si më nxehtë se herët e tjera, nuk e di sigurisht. Nëse nuk e di asa vërtet ata janë, thuash edhe për grimca rërë që janë vërteta këto vërtet? Kjo masë ajrore ka ardhur nga Afrika dhe sigurisht nga veriu dhe qendra e Afrikës, pra nga shkretërat e Afrikës vjen drejt ka ardhur drejt Ballkanit dhe ka ardhur në fakt në një rrugë të menjëhershme, shumë të shkurtër dhe sjell ajër shumë të nxehtë dhe grimca pluri dhe rërës Afrikës drejt Ballkanit.
është parë, në fakt ishte edhe dukshme, jo vetëm që ndje, po ishte edhe dukshme pasi qielli ishte i ngjyrosur në të. Do të thëshë mirë Bagdad, me të drejtë, nga ato pamjet që kam parë. Në do të thon si ty si ty mosur, tamam si ty mosur, gjatë gjithë këtyre ditëve pak më ndryshe paraqitet sot, por dje në mesditë ishte e qartë prezenca e grimcave të rërës dhe pluhurit. Kjo bën prezenca e këtyre grimcave bën që temperatura të ndjehen më të larta. Ne kur flasim për temperatura 38.8 apo 39.40, flasim për temperatura të cilat i maten sipas standardit të matjes, maten në hije dhe sigurisht në një zonë me asfalt temperaturat janë shumë të larta dhe të themi ndikim. Përveç kësaj ka qenë dhe lagështira në ajër. Dhe lagështira në ajër bën që temperatura të ndihet në disa zona edhe 7 apo 8 gradë më e lartë. Pra pikërisht në zonën e në Vlorë, edhe pse temperaturat pra dje kanë kapërcyer 39 gradë, po ditët e mëparshme kanë qenë rreth 38-s, janë ndjerë si 42-43, duke qenë se ka patur lagështirë jashtëzakonisht shumë të lart në ajër. Tirana është e pasur me lagështirë gjatë gjithë kohës, kështu që në Tiranë gjithmonë ndihet më shumë, aq më tepër kur je në terrene të zhveshura. Çfarë na pret në Korrik, Tanja? Domethënë, ky nxehtë tani, mund të themi që është drejt largimit apo do të rikthehet sërish dhe do të jenë muaj të nxehtë dhe këto të ardhshmit? Neve në fakt për ata që planifikojnë dhe pushimet në Korrik. Në fakt më 1 qershor kur bën të drejtë së bashku parashikimi, thamë që fundi qershori sjell një val të nxehtit afrikan. Temperaturat e arritura, sigurisht vlerën se kemi arritur deri shumë pranë 42-shit, pra 41.6 ka qenë maksimumi i shënuar dje në qarkun e Beratit, qyteti i Kuçovës. 41.6 Kuçova. Por sot nuk presim më asnjë gradë rritje. Do të thonë presim diku tek 0.7 zbritje për zonat jugore, ndërsa veriu dhe qendra dhe kemi vënë një bazë edhe me Anë Balishani, që e shtuna do ndjetë shumë freskë, dhe për vërtetë që pritet që të ndjetë shumë freskë. Kushtë do të që do ndjetë shumë freskë? Tja po Alba? Jo, unë them dhe Alba beson dhe kemi ndjerë në... Po jeni të dyja, keni vënë bashkë, pësë keni vënë bashkë, jeni të dyja të akorë? Me qëra fjala, Alba dhe 100, përse kështë të lindje ndjerë, njësë si, këtë Dhe presim që funde va tjetë freskë, vion dhe hëna dhe diçka e marta, por sërish kemi një afrim të masave të nxehta afrikane, është afrimi për koshëm, sigurisht që Korriku do të ketë ditë nxehta. Shumë herë për të thënë që do të kalohet ky 41.6, pra ky rreth 42-shit, sepse 0.2 gradë është gabimi i stacionit, dhe nëse marrim gabimin pozitiv do thotë ka vajtur 40.8, pra afërsisht 41.8, afërsisht 42, do ka përcjellë 42 gradë. Unë besoj personalisht jo. Megjithatë, ditë të tjera të nxehta, pra nuk prej ashtu të mundësia që të kemi edhe një tjetër val gjatë Korrikut, po. Një tjetër val. Madje në një parashikim në një tablo më afatgjat, unë besoj që dy valet të nxehtit të tjera që priten do të jenë të dyja gjatë Korrikut, do jenë afat shkurtra. Po mund të jenë gjatë Korrikut. Po gjatë Korrikut do jenë afat shkurtra, pra nuk do zgjasim më shumë se sa 3-4 ditë. Edhe kjo val në fakt që erdhi, do thosha që 4 ditë kjo val, ky fenomen plotëson kushtet për të konsideruar val e të nxehtit, pra heat wave si fenomen. Shikonim në foto edhe termometrat që shënojnë deri 42 ditë në ndjeshme në kryeqytet, por doja të pyesja për diçka. Do të fillojmë të mësohemi ne me këto, do të bëjmë këto më të shpeshta në jetën tonë, sepse ka një prirje pra të kësaj ngrohjes globale afatgjate. E dim që në 6 vitet e fundit, rekordi është thyer çdo ver, pra rekordi me temperatura mesatare globale thyet çdo ver 6 vitet e fundit, dhe kjo nuk është diçka e mirë, po themi, sepse gjyshrit tan kur nuk e kanë patur kaq nxehtë. Kur? Jo, nuk ka qenë kaq nxehtë. Do të thonë pas viteve që nga vitet 97-98 kemi patur rritje të temperaturës, megjithatë pas viteve 2000 rritja është nxituar, do thosha. Kemi rritje. Se do të them, po gjyshit flisim për një vap që ka bërë, nuk ka qenë e tillë. S'ka qenë kurrë. Ne gjatë këtyre ditëve edhe duke biseduar me njëri tjetrin, jo se kemi përjetuar kurrë. Njerëzit janë me memorie të shkurtër, por në fakt gjyshërit tan kishin të drejtë, sepse kur kishte një ver të nxehtë, ajo mbahej mend sepse kthej një herë në 7 apo një herë në 10 vjet. Aktualisht ne e harrojmë shumë shpejt verën e shkuar, pasi përjetojmë pak a shumë të njëjtën nxehtësi edhe në këtë verë. 10 vjeçari i fundit ka qenë shumë i nxehtë, kryesisht 2015-ta dhe deri në këtë verë, do të thonë kanë qenë dhe do të jenë verat e nxehta. Kjo është pasojë ngrohjes globale, dhe në fakt me shaka kur bisedojmë
me studentët që a është e vërtet që po ngrohet globi dhe unë besoj që nëse do t'i vi një keqe tokës, ai do t'i vi nga shkrirja, nga shkrirja e akullnajave për të gjitha ato që e din faremirë se gjithë thotë çfarë përmban çfarë përmban këto shtresa akulli, të cilat fatmirësisht janë depozituar dhe nëse ato shkrinë jo vetëm për sasinë e ujit që ato depozitojnë në oqeane, por edhe sasinë e dioksidit të karbonit dhe të gazeve të tjera që ato përmbajnë, domethënë do të ishin nuk po them fatale, po do ishin shumë problematike për jetën në tokë në fakt. Megjithatë koriku mbetet i nxehtë, kemi valë të shkurtra, edhe 10 ditë sipas korikut ka 2-3 ditë të nxehta ku nuk të pak në nga data 10 korik, nuk kemi temperatura 20 grade e më lartë. Mund të shkojmë tek 37-38 grade që dhe nga data 10, presim nga data 7 me datën 10 prezencë të reshjeve. Jo i gjithë teritori, po le të shpresojmë që të përfshijë gjithë teritorin. Po, 7 me 10. Po, temperatura optimale, Tanja, cila do ishte? Për plazh, për verë, për... Cila është temperaturë që... Ky vlerësim është pak subjektiv. Në fakt, për vendet e Mesdheut, temperatura optimale është temperatura mjediseve të brëndshme, është rreth 23-24, pra temperaturat në cilat ne duhet vendosim kondicionerët, 24, madje edhe 25, ndërsa në ambientet e jashme, temperatura optimale është 28 apo 29 gradë Celsius, dhe po të bëjmë një krahasim për shembull me Skandinavinë, aty e temperatura optimale jashtë, do të thonë e terreneve të hapura është diku tek 18, nëse ne jemi tek 28. Janë dardar të gjitha ditët në Skandinavi. Ato kanë edhe ato kanë përjetuar këto ditë temperatura shumë të larta, pra 22 deri në 28 në Siberi. Imagjino. Kishte sjellën sot. Po, sepse nga lindja vinte. Mirë, kjo fundjavë si do jetë? Do të Fundja vion tjetë do jetë e kthjellë me këto vranësirat prezente, mundësi për ndonjë reshje të izoluar kryesisht në veri dhe në zonat lindore, pra po unë këto nuk i quaj reshje në tërë këtë furrë që po piqet, ndërkohë rënja e temperaturave vion dhe të dielën, presim që në zonat malore të zbresë termometri në 30 gradë, sepse kemi qenë në 38-39 në Kukës Has, pra veri lindja, presim të zbresim në 30 gradë, ndërsa rreth 35 gradë Celsius në zonat e ullëta, pikërisht të qarkut Elbasan, Berat dhe Gjirokastër, pasi këto kanë qenë dhe zonat më të nxehta. Megjithatë fqinjë tan më në lindje, pra Maqedonia Veriore, por kryesisht Greqia ka qenë akoma më keq sesa neve, të paktën me 4 gradë më të nxehta. Kështu që presim një freskim dhe më pas një rikëtim, por të përkoshme. Gjithë korriku në fakt që do t'je, 2-3 ditë shumë të nxehta dhe 2-3 ditë të nxehta pa shumë përpara. Po ndërkohë ata që stërviten, që dalin për vrap, ata që bëjnë me lojra të ndryshme, për shembull voleybolli me kapele dhe në orare të bazditës. Të nxehta është shumë më vështirë. Do ishte mirë që ato të shtynin aktivitetet e tyre. Unë rekomandoj që të shtyhen në orën 7 të mbrëmjes, pra lëvizje. Sporti pra, sporti mbas rënies së diellit, po thonë. Tanë është atë mbrëmjes. Ne në orën 5 kemi voleybollin sot, do ta çojmë në 7. Ne do luajmë në çdo kusht atmosferik.